shkruan se gol Pepushaj. Edhe pse u ka shteruar uje, kanë dalë në zall peshqit s'pongordhin let. Rezistenca për jetën u justifikon agresivitetin, prandaj edhe pse është klime keqe, koha premton ndryshim të shpejt. Kur Edi Rama kafshon deputetin Alqi Blako se ka ngrënë mbeturinat e koshat e plerave të inceneratorëve të Lëfter Kokës, nuk e bën nga shefi. Aty te kazani plerave të Erion Veliajt, me non grata në dorë, ngjan se ka zënë pritur ikim. Edi Rama, pse ta fshejm, nuk është ky që shihni në ekrane kur lexon hartimet. E trëm ndryshimi i kohës, Rama është peshqit dridhet në zall, po do dridhej në zall të kirit. Si Sali Berisha për shembull, nganjëherë edhe mund të fshihej në përmyshke e lëmashk të ujrave të Hanit të Hasan Pordhës, por jo, është edhe më gjunase Saliu. Nuk shkon pa antiplumb as në dhomë të gjumit, fle zgjohet siç thot populli i tij me lepur në bark. Frika e transparencës së pasurive të merron bablokun, jo më pak se Sali Berishën, Ilir Metën, Fatos Nanon, Erion Veliajin, Arben Ahmetajin, Fatmir Mediun. Ndaj gjithmonë sa jo intencione politike falco e me fanatizëm ruajnë shtyllën e përbashkët kurrizore anti-amerikanizmin. Jan specialist. Për shembull Fatmir Mediu i akuzuar për 26 vrasje në bashkëpunim me Shkëlzem Berishën në fabrikën e demontimit të armëve në Gërdec më 15 mars 2008, si dhe për miliona dollar vjedhje nga fondet publike, sa herë Nuhat Aronburgu nuk bën trimin si Berisha e Meta, por dhelprën. Këto ditë ka përcyer kangjëllat e parlamentit plotë për plot në ngrata e shëtit lirshëm studioveve të televizioneve me para krimi. Tregon përralla me senatore kongresmen amerikan. Pra investon para të vjedhura, shet gënjeshtra të shpifura, prodhon ligje, premton se Shqipërinë do ta integrojë drejt strukturave euroatlantike ky hajdut i madh, ndër më të akuzuarit e ndër më të urryerit. Si Fatmiri e më keq janë të tërë. Sali Berisha me mercenar ka pushtuar Hanin në Hasan Pordhës në veri të vendit, ka ngulur flamurin anti-amerikan në selinë e PD-s në qendër të Tiranës dhe është armatosur për një sulm ande nga kushtjella e krimit ekonomik e njohur si kryeministria. Ç'po ndodh? Apo jemi në një sketch fshati? Shfaqja nuk ka estetik fare. Katër klanet mafioze janë bashkë. Synohet karikim me spekulime sikur ambasadore në Jurikim nuk e pret Sali Berisha, se doktorin nuk e qas Edi Rama, se bablokun se sheme sy Ilir Meta, se liken e pret me der hapur shtëpia e Liris për opozitë serioze, se Kimetja largohet pa u avarur në vesh matrikullën në ngrata presidentit dhe kryeministrit, pra mpirje shpresash. Ky artikulim edhe në ngjan kontradiktor si jemi në gabim. Kështu e më përdreq ku vendohet në çdo familja grup shoqëror. Madje shqiptarët e vjedhur 30 vjet publikisht në sy të aleatëve tan strategjik flasin edhe me vete. Kur llafosin me vete, turmat nuk i japin audiencë askujt. Motivi nuk ju duam asnjërin se jeni hajdut kanë ngjitur fort. Nuk i ndryshon pritshmëritë as Arben Kraja që mat thellësitë dhe temperaturat ku pllaquritën peshqit të mdhenj dhe reciton poezinë Adriatic Lallës se do ketë arrestim me VIP. Kjo melodi plot emocione e gurët në trast i ka mërzitur shumë. Sot e gjithë ditën shqiptarët po flasin me vete. Doni të dini ç'mendojnë turmat e zemruara. Duan të bashkojnë ç'është ndarë të ndajnë ç'është bashkuar. Pra do mblidhen energjitë pozitive e do bëhen fije ato negative. Si në një skuadër futbolli që ka lojtarë të mirë, por trajner dhe kapiten matrapaz. Matrapazët kanë përcaktuar rezultatet. Shqiptarët renditen ekonomikisht me popujt aziatik, kurse ata vetëm me sheikët e Dubait. Aq sa janë të pasur, janë edhe të friksuar. Më të madhit, si me thënë timonierit, i ka humbur pasuordi i fshehjes së gjësë vjedhur. Flitet se ja kanë hakuar shërbimet amerikane. Prandaj nuk mund t'i thot asnjë kriminali largohu më tej zotrote, as djali të qifes. Me non grata në vesh, nuk i thot dot, nuk je deputet i Partisë Socialiste. Ka një logjikë veprimi që çuditshëm i një kryeministri aksidental në zemër të Europës, gjithçka pritet do të ndodhë, edhe Edi Rama ka frikë se merr non grata. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.